Regjizori Pluton Vasi dhe producentja Vjosa Dedej janë emra të mirënjohur në botën e filmit. Ata janë autor të shumë filmave dhe dokumentarëve që janë nominuar dhe kanë fituar çmime në festivale ndërkombëtare. Me filmin Këtu vallëzohet me hijet, Vasi dhe Dedej konkurruan në edicionin e 12 DEA Open Air që u zhvillua në Tiranë. Ky produksion është konsideruar edhe si një thriller politik, ndonse është frymëzuar nga histori reale. Ndër filmat e tyre më të vlerësuar ka qenë Maja, që ka fituar disa çmime përveç nominimeve të shumta në festivale ndërkombëtare. Me këtë film këta krijues kanë konkurruar edhe në Cannes, ku Maja ka qenë nominuar edhe në Shanghai International Film Festival. Dedej dhe Vasi sjellin mbresa nga gara në këtë festival të kategorisë A. Natyrisht mbresat e jashtëzakonshme, mbresa që kanë të bëjnë me mënyrën e organizimit të festivalit, me gjithë potencën, fuqinë, domethënë me një organizim vërtet perfekt. Mbresa pasaj sepse shkojmë në një vend ku nuk ishim qenë më përpara, me një kulturë shumë të ndryshme nga evropiania, që në çdo moment i befasoheshe, domethënë me ato që shikoje, po marrë dhe thjesht ushqimin, gjithmonë ishte një çudi që çfarë është kjo, për shembull, apo diçka tjetër. Por festivali ishte vërtet një organizim shumë i mirë, me një tapet të kuq të jashtëzakonshëm, me një interesim të jashtëzakonshëm të mediave në vend, që ishte normale sepse ishte një festival i kategorisë A, ku në kategorinë A nuk përfshihen kur më shumë se 15 festivale, me konferenca për shtyp, në organizimi i tyre ishte që filmi shfaqej në disa kinema në orare të ndryshme që e shikonin edhe përveç juris e shikonte edhe publiku. Patë mundësi, domethënë, të lëvizim dhe të shikojmë natyrisht, Shanghai është gjigant, nuk është lehtë, domethënë që ta shikosh atë në një periudhë aq një javë 10 ditë që ishim neve, por u përpoqëm, shkuam në qytetin e vjetër, ishte shumë interesant, shiteshin ato prodhime tipike kineze, që ishin vërtet shumë të bukura. Shkuam në një lokal që kishte një ushqim fantastik, ku kishin qenë personalitete, mbretër, kryeministra nga e gjithë bota. Organizimi ishte jashtëzakonisht i mirë. Pjesëmarrës në festival që erdhën ishte manjati i madh Mardok në natën e ndarjes së çmimeve, Susan Sarandon, Matt Dillon, domethënë kishte personalitete nga bota, fituesi i çmimit Oscar regjizori, Joffé. Ishte vërtet një festival i përmasave të mëdha. Gjatë konferencës për shtyp, dihet domethënë që filmat shqiptar domethënë janë shfaqur, të shfaqur, kanë një publik të jashtëzakonshëm në Cannes. Në Cannes ishin shfaqur kryesisht filmat e para viteve 90, që ndoshta herë në tematika, në shumë gjëra përkonin me problemet e tyre. Ku shkuam neve dhe ku njerëzit panë Majën dhe mbasaj ne dham konferencën për shtyp, filmi ju duk i komplikuar, nëse mund ta quaj kështu, i komplikuar sepse me sa duket, ata prisnin atë filmin tradit që ne kishim të përbashkët afërsisht, dhe ne kishim dhe filmi natyrisht ishte një prodhim i mbas viteve i 2010-s, dhe nuk mund të ishte njësoj. Nuk mund të ishte si kishin qenë qoftë nga tematika, qoftë nga gjërat, dhe atyre ju duk pak më komplekse, më e vështirë. Nuk e di pse, sepse vërtet na bëri përshtypje. Mbresa në fakt, me të cilën kemi përjetuar në festivalin e Shanghait, është e paharrueshme në të gjitha senset. Në mikpritje, në organizim dhe në vlerësim. Bota e filmit, si quhet ndryshe edhe arti i shtatë, është edhe një privilegj për mundësitë që kanë për të udhëtuar apo kontaktet njerëzore në mbar globin. Sigurisht, është një ndër privilegjit që ka
arti që krijon kontakte dhe do futesh dhe për aq kohë sa funksionon, bashkëton me psikologjira të ndryshme dhe me mentalitete nga më të ndryshme. Sepse edhe një ndër arsyet që bëhen festivalet është se përballen psikologji nga vende dhe botë të ndryshme. Kjo është ndër arsyet që bëhen festivalet. Dhe pastaj, kur kemi të bëjmë me festival siç është Festivali Shangajt, atje përjetuam një shqim dhe një dashamirësi dhe një profesionalizëm të jashtëzakonshëm. Pse? Sepse nuk ishin përzgjedhur filmat thjesht në cilësinë aq se ja ka arritur qëllimit kinematografik. Po ishte bashkë me këtë, ishin bashkë me tematikat dhe psikologjitë e vendeve nga më të ndryshme. Dhe atje do bashkohet bota. Dhe me siguri keni hasur një klim shumë miqësore, sepse me të drejtë thuhet që arti dhe kultura janë ura të lidhjes dhe miqësisë mes popujve. Është e vërtetë, në çdo moment sa do që kthejmë kokën nga një anë ose nga anë tjetër, ne konstatonim një privilegj, do të thoshja. Dhe përshëndetje, një hap. Po ishim super të privilegjuar, me fjalë dhe nuk e harroj kurrë, me fjalë që gjithçka funksiononte, ishte ndërtuar që funksiononte për ne. Me fjalë ishte si shtëpi tonë, si në shtëpi tënde. Dhe pak punë tjetër mund ta hasësh mikpritjen, ngrohtësinë dhe protokollin e kuruar deri në detaje siç ndodh në institucionet kineze. Po, gjërat ishin, edhe kam bindjen që janë akoma, sepse ai është një festival i kategorisë A, është festival ndër festivalet më të fuqishme që ka bota, dhe gjithçka ishte në funksionin e profesionalizmit, gjithçka ishte në funksionin e shqimës, me fjalë të merr malli, është privilegj që ti jesh pjesë e atij festivali, e asaj psikologjie, asaj bote që është, me fjalë, ne kemi pasur marrëdhënie me Kinën, e njohim Kinën dhe ndërkohë nuk është thjesht te kinemaja, po unë do të thosha që ne jemi edukuar dhe me letërsinë e Kinës, me fjalë jemi rritur dhe e njohim dhe jemi krenar biles që kemi pas fat që kemi pasur edhe kulturën dhe artin kinez që të përballen edhe të njohin. Përveç autorëve pjesëmarrës në festivalin e Shangajt, kanë qenë të ftuar edhe 2 aktorët kryesorë, Rovena Lule Kuka dhe Muzafer Ziflaj. Në karrierën tuaj të gjatë artistike dhe suksesshme, Kina besoj ka qenë një stacion mjaft interesant. Çfarë mbresash keni? Në fakt ne kemi udhëtuar shumë me filmat, me produksionet tona, po Maja është filmimi i parë dhe shumë herët, diku në 2011 ne kemi qenë edhe në kompeticionin zyrtar të Shanghai International Film Festival. Ka qenë një eksperiencë e jashtëzakonshme, do të thosha, për mua ishte hera e parë që shkoja në Kinë dhe festivali ishte i përmasave gjigande. Le të themi ishte një Oscar për botën kineze. Më kujtohet që kemi patur tepër emocione. Ka qenë tapeti im i kuq i parë. Dhe kur thriteshin emrat, thrasin Maja, pas meje ka qenë Suzan Sarandon. Ishte e pa imagjinueshme që unë isha ngjitur me të, ishte shumë emocionuese. Hym në tapet kuq dhe kemi ecur, kemi bërë një rrugë të gjatë ku gjithë fotografët rrisnin Maja, Maja, Maja. Ato 2 javë kanë qenë një eksperiencë e mrekullueshme. Publiku ishte i jashtëzakonshëm, mbushi sallat çdo herë që filmi shfaqej. Ushqimi ka qenë i mrekullueshëm, e kam shiju pafund. Ata e njihnin aq shumë edhe aq mirë kineman shqiptare, sidomos atë të para viteve 90, sa gjithkohë na pyesnin për personazhe, për aktor, për regjisor, për autor, për filma, bënin batuta nga filmat shqiptar dhe kjo ishte surprizë vërtet. Unë kisha informacion që në Kinë filmat tanë kanë qenë të përkthyer dhe jam parë shumë, por ishte surprizë sepse kishte vërtet një ehon të jashtëzakonshme. Gara ishte shumë e fortë, me sa mbaj mend ka janë mbi 3.000 shumë filmave, ne u përzgjedhëm në kompeticionin zyrtar të filmit të gjatë internacional dhe ishin 14 filma nga i gjithë bota, ka qenë një garë
jashtëzakonisht shumë e fortë. Ne konkuronim në të gjitha kategoritë, për aktorin, për regjin, për muzikën, për skenarin. Ishte vërtet kënaqësi pjesëmarrja.